Më mbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në dy debat. Dorëzimi surprizë i njerëzit më të kërkuar në Shqipëri, Klement Balili, erdhi në një moment të tensionuar politik. Tensioni mes kryeministrit Edi Rama dhe presidentit Ilir Meta është në kulmin e tij. Kreu i shtetit nuk pranoi të dekretojë Gent Cakajin si ministër të jashtëm, duke provokuar një përplasje të fortë mes tij dhe Ramës. Mesazhet publike mes presidentit dhe kryeministrit qenë të ngarkuara me cinizëm, fyerje dhe ofendime që tregonin se si njëri ashtu edhe tjetri kishin humbur qetësinë. Në anën tjetër, kreu i demokratëve Lulzim Basha paralajmëroi një sezon protestash në të gjithë vendin. Opozita shfrytëzoi seancën e fundit parlamentare për t'i bërë thirrje mbështetësve të saj të dalin në rrugë. Në këtë situatë të nderë politike, ish drejtori i transporteve Klement Balili dorëzohet dhe pranon të shkojë në qeli pas negociatave me policinë. Deri ku shkon pakti për dorëzimin e Balilit? Ai ka ruajtur familja e tij lidhjet me politikën? Të ftuar në studio sot me mua janë Alfred Peza, sekretar për marrëdhëniet me shoqërinë civile dhe mediat në Partinë Socialiste, dhe Ervin Saljani, deputet i Partisë Demokratike. Mirë se erdhët në aty debat. Unë do doja ta nisja me ju, zoti Peza. Keni koment për situatën në përgjithësi? Po, aq sa thatë ju, ishin disa tema. Ishin disa tema brenda një teme, por sigurisht që jemi në një vit elektoral, jemi në një vit zhvillimesh edhe brenda partive politike. Ditën e shtunë Partia Demokratike ka konventën kombëtare, ka zgjedhjet, kanë hallet brendshme dhe siç ndodh gjithmonë edhe në vendet e Bashkimit Evropian, ku politikat dhe qëndrimet e pro ose kundër zgjerimit për shembull përcaktohen nga zgjedhjet e brendshme të partive politike dhe kjo përcakton temperaturën e raporteve të jashtme të tyre, kështu që jemi në startin e një viti të ri kalendarik, politik dhe nuk shikoj asgjë të jashtëzakonshme në gjithë të histori. Përveç përplasjes institucionale mes institucionit presidencës dhe kryeministrit. Që është e jashtëzakonshme, duhet të them. Nuk është se ka ndodhur shpesh. Është jo normale për arsye se për herë parë është krijuar një precedent në 28 vite që presidenti i Republikës shkel me dy këmbë të kushtetutën dhe sillet si lider i opozitës brenda gardit të një institucioni që i ka shumë përcaktuara në kushtetutë detyrat dhe funksionet e saj. Një ditë më parë, deputeti Xhamal Qefalia deklaroi se nëse Balili pendohet dhe bëhet bashkëpunëtori i drejtësisë, atëherë shumë politikanë do të tronditen. Tani ka dashur sot autorët këtë. Tani unë nuk e di nga keni nxjerr citimin, por di të them një gjë që mos ka bëj ka qenë në Report TV një natë më parë. Okej, nuk e kam ndjekur, kam shumë respekt për kolegun. Por di të them vetëm një gjë që dihet që e arrestimi një personi i cili mban një funksion politik lokal të një partie të caktuar politike e cila sot është në opozitë, kuptohet që është një raport sa i vjetër dhe ajri mes politikës dhe krimit, mes të forteve, të lagjeve, të zonave, fshatrave, qyteteve dhe kështu me radhë me politikën qendrore në Tiranë. Dhe ky rast sigurisht që është nga më të rëndët për shkak se personazhi është përfshirë edhe në një situatë ku akuzohet për trafik ndërkombëtar lëndësh narkotike dhe për cilin është investuar edhe ambasadë e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe institucione të tjera lisbatuese ndërkombëtare dhe vendase. Ndërkohë zoti Paloka, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike deklaroi disa ditë më parë që Balili ka një pakt me Edi Ramën. Tani ne nuk kemi në iden për të hedhur fall. Apo ne kemi parashtruar nëpërmjet nënkryetarit të partisë, nënkryetarit të kuvendit, që të gjitha rrethana të dorëzimit të Balilit janë rrethana që e favorizojnë dhe bëjnë të sjelljen e tij në raport me shtetin sikur të jetë partner. Dhe Edi Rama në gjithë aktivitetin e vet, të paktën publik, ka 5 vite Partia Demokratike që denoncon Klement Balilin si personazh që është përfshirë në trafik ndërkombëtar droge dhe si një personazh të dënuar dhe të mëruar në administratën e Ramës në Sarandë, ka pas një mbrojtje prej vitesh, derisa dy vite pak më shumë më përpara, DEA amerikane bashkë me institucionet lisbatuese të tjera të vendeve partnere Greqisë edhe vendeve të Bashkimit Evropian, kanë kërkuar që Klement Balili apo dhe mediat ndërkombëtare ishin ato që cilësuan si Escobarin e Ballkanit, kërkuan arrestimin e Klement Balili. Dhe që nga i moment, Klement Balili dha dorëçen, iku në arrati dhe për thuajse 3 vite, ai nuk pati asnjë gjurmë të tij dhe u dorëzua, siç e tha edhe vetë
në vetë avokatët e tij në studio, unë kam qenë në disa studio për këtë debat, avokatët thanë që ne kemi kërkuar e kemi shfrytzuar si të themi shtetin dhe prandaj them që ka një partneritet duke kërkuar apo duke shfrytzuar që afati i hetimit përfundoi, që dosja u dorëzua në gjykat dhe ne kemi kërkuar tani për marrëveshje të qartë edhe për t'u shmangur dënimi tjetër apo ekstradimit në Greqi, kemi kërkuar dorëzimin e Klement Balilit duke negociuar, duhet thënë, si asnjëherë tjetër, ligji nuk një negociat vetëm mes policisë nëse nuk është e përfshirë prokuroria, ligji nuk një negociat nëse nuk është në kushtet të policisë dhe nëse bën negociatat bën nga struktura të specializuara të policisë shtetit, të cilat shkojnë edhe negociojnë, jo nga drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit, jo sikur po përcilleshi në krushqit në dasëm bashkë me ato pamjet filmike dhe jo duke qenë drejtori i përgjithshëm i policisë, sepse autoriteti i shtetit aty ka shkuar në fund këmbë në një ku diun aty në një ur fshetas, sepse ky o është një njerëz i kërkuar, mi kërkuar në Shqipëri dhe kanë 100 milion lekë dhe shpërblim për cilin do i jepte informacion, ose është një njeri i parrezikshëm që vetë takon drejtorin e policisë e merr makinën vetë dhe sjell. Pra në gjithë aktivitetin e vet ka treguar një partneritet e Edi Ramës me Klement Balilin, sepse nuk ka se si të ishte ndryshe kur edhe sot tek sa ditë që flasim, Klement Balili për gjithë aktivitetin e vet të supozuar kriminal, por të thënë nga ambasadori apo nga ambasadori amerikan apo nga DEA që është struktura e posaçme për luftën kundër drogës amerikane, në Shqipëri nuk ka asnjë precedent apo nuk ka asnjë tim nga institucionet shqiptare. Është një histori si abilet që Partia Demokratike, opozita, mediat, të themi gjatë gjithë kohës si denonconin, në Shqipëri nuk pati asnjë lloj procedimi të atyre, por pati vetëm përgjimet italiane dhe dënimet po ashtu në Itali. Është një njëjti rast me Balilin dhe prandaj themi që është një bashkëpunim mes Klement Balilit dhe Edi Ramës. Prandaj themi që është pakt, sepse pakti e pranoi vetë tani dhe Klement Balili nëpërmjet avokatëve të tij apo nëpërmjet familjarëve të tij e ka paralajmëruar një vit para në media vllai vet që ne do dorëzohemi në momentin që duan vet. Pra, gjithë pjesa tjetër që se edhe tallja që bëhet në publik, kjo është një diskutim kur ka një dënim ligjor, pa diskutim që kjo vendoset edhe për shembuj që qytetarët e tjerë që do të donin të bënin një aktivitet kriminal, të parandaloheshin, mos e bënin. Ç'a do thotë kjo që bëj ç'a duash? Un po shkatroj ç'a dua, po bëj trafik ç'a dua. Vjen drejtori i policisë, jam i sigurt pastaj. Jo, kjo janë pak si estrada ballçit se zotëria ka qenë drejtori i LSI-s. LSI-ja është parti e opozitës. Dhe, po, zonjën kryetare të kësaj partie që e kishte drejtor, mbrëmi pash bashk edhe me drejtuesit e Partisë Demokratike, që u mlodhën për të qarë hallet e këtij populli, se si të luftonin kriminalitetin dhe kriminalet si Balilit, cilët i kishin emëruar vetë drejtor. E dyta, vetë Balili ka thënë që i vetmi lider politik që ka ardhur tek unë është lider i Partisë Demokratike në shtëpi. Kështu që tani në këto rrethana dhe në këto kushte është si puna asaj që thotë po ai që volli nuk ishte faj. Pra, ne që e detyruam që ai të jetë në pranga dhe të jetë në qeli sot, që kemi fajtor, ndërsa ata të cilët e emëruan drejtor, e promovuan, e bën dhe drejtor me gradat mëdha, dhe i shkonin dhe në shtëpi, dhe e përgëzonin, dhe e bënin, dhe jepnin dhe fuqi lokale për, dhe më gjërë, dhe jepnin këtë lloj imuniteti për cilin pati guximin dhe të bëj vërmëtarin për cilin akuzohet zyrtarisht, dhe tani për këtë fajnë e pasha Edi Rama, okej. Okay. Tani, njerëzit kanë sy, kanë vesh dhe din të ndjojnë dhe të shikojnë dhe të kuptojnë se nuk jemi në kushtet, sigurisht të filozofisë kineze nuk ka rëndësi që njërë ka matë, rëndësi të kapi miun, pra, por rëndësishme është që një nga kriminelit më të rrezikshëm, i cilësuar nga ambasada amerikane, nga DEA, që thotë dhe kolegu, dhe institucionet tjera, Lisë Batuse dhe partnere, vendase dhe ndërmëtare, që ka qenë një nga më të rrezikshmit, në këtë qeveri, që pas ka pasur këtë marrëveshje e madhe, tani është në burg. Kështu që është paksa nonsens, e rëndësishme është që personazhi në fjalë është në qeli, do të përgjigjet para drejtësisë dhe ne për këtë duhet të përgëzojmë dhe inkurajojmë gjithë ato struktura legjislatuese, të cilat kanë vënë punën e tyre. Nuk është rasti i parë në historinë e njerëzimit në botë
dhe në vendin me struktura antikrimi shumë të fuqishme, ku kriminalët e këtij rangu mund të kenë qëndruar në rrati edhe për shumë tepër vite të tjera. Nuk ka rëndësi kjo. E rëndësishme është me gjitha dëshmia e një vullneti permanent për të luftuar dhe për të quar se cilin që akuzohet për para drejtësis në mënyrë që t'i përgjigjet për para ligjit dhe t'i japi llogari për ato që ka bërë ose të mbrohet për ato që mendon personazhi vetë se si ka bërë. Unë e kuptoj vështirësinë e gjithë mazhorancës apo dhe të përfaqësuesve apo debatuesve më të mirë që ka mazhoranca siç mund të jetë edhe Zoti Peza për të mbrojtur një çështje që është e pambrojtshme. Pra nuk ka diskutim kalimi nga një deg në një deg tjetër, jo për ishte LSI-a, jo për këto. Këto janë gjitha faktë zyrtari qeverisjes mazhorancës. Jo, ishte zyrtari qeverisjes së mazhorancës. Nëse Edi Rama e paskan dar dhe me parcela, atë tregon një gjë tjetër Edi Ramës. Pra ka qenë vitin i Partisë Socialiste, i Partisë Socialiste. Së dyti, ja do të them unë si ishte i socialistes. Ministrat e brendshëm në këtë republikë gjatë gjithë kohës, meqense pas keni parcelizuar me tepsi e me kusi, kanë qenë të Partisë Socialiste. Ne e kemi denoncuar për shkak të mos arrestit të ti, mos zbatimit të një mase arrestit të nxjerrja gjykata e krimeve të rënda. Zbatimin e ligjit e ka dhe pse po e themi, ju lutem. Nuk ka diskutim. Ne dim se si ndahen postet politike dhe ta përfundoj, jo nuk ndodh kështu. Dhe nëse që ishe mbrëm për krateje, nëse ka ndodhur kështu, Partia Socialiste dhe Edi Rama dhe ju dhe cili do në atë parti duhet dilte me të madhe dhe arrestonte këtu e 3 vite para, të mos shkonte të ulej një gjujnë si që vajti i ulej një gjujnë tani që i duaj, nuk është fare i arrestuar tani është i vedorzuar sepse i duhet për shkak të shkaqeve procedurale që mos e kapi dhe të shkojnë në Greqi dhe të dënohet dhe Eskobari me qenë se Rafjala Eskobari vërtet ka bërë të njëjtën vetëm një histori një bota se i shkon në njërë si që praqet media Eskobari vërtet e negocioj dorëzimin e vet. Njësoj si ky thot dua se është fikse ka populli shumë më mirë se ne. Eskobari kërkon të hapen negociatat e Shqipërisë me Bashkimin Evropian, të plotësohen 8 kërkesat e studentëve etj etj. Te kjo është kaq çesharake si situatë, sa vjen një njerëz që kryen krim, edhe ulet me drejtorinë e policisë. Thoni një fjalë mirë për policinë. Jo vetëm ka merita. Jo vetëm që nuk ka merita, por po ja u them është e turpshme nëse ju më gjeni një rast të vetëm që drejtori i FBI-s më gjeni një rast të vetëm që del edhe deklaron që ka negociuar me mafiozët në mënyrë drejt për drejt. Drejtori antimafias italiane deklaron të lutem. Po në Shqipëri po se Shqipëri, se Shqipëri çu ndodhin dhe prandaj jemi këtu ku jemi, po ta mbyllim njëherë mirë do historinë e turpshme. Tani historia nuk ka asnjë ditë pa diskutim me partner. Po shteti apo shfrytëzon, ato tash nuk ka negociata fare mos e ky është një turp tjetër. Në datë 10 është mbyllur dosja, thot avokati, në 12 është çuar në gjykatë. Në datë 12 ne i kemi thënë këtij drejtori dajte pak tu na shoqëro si VIP sikur po përcjellim krushit. Është skandali për masave të mëdha dhe është Edi Rama. Nuk ka çfarë lidhje ka LSI-a këtu, apo çfarë lidhje ka pas ka shkuar Partia Demokratike? Po pa diskutim nëse ka shkuar Partia Demokratike. Në shtëpi? Sepse ka qenë në shtëpi, sepse ky ka qenë votues apo fisi vet ka qenë votues i Partisë Demokratike. Partia Demokratike duhet vlerësuar nga publiku dhe publiku na gjykon. Nëse këta janë votues Partisë Demokratike dhe ne dalim dhe themi që ky zotëria këtu sot që po merret me krim, nuk ka më punë me Partinë Demokratike. Po duhet shkoj para përgjegjësisë penale, Partia Demokratike është në rolin e saj si opozit. Partia Socialiste që qeveri sot, që ka prokurori, që ka polici, kjo është vetëm punë e policisë fakt, nuk e arreston pse, sepse ka lidhje njësoj si me Abilajt, nuk ka asnjë rekord ai këtu. Sot Balili është aty pse se kemi pushtet ne, ç'po pushtet ka Partia Demokratike sot? Po, sepse kemi ne. Klement Balili është aty. Jo, ja u them unë. Sepse Klement Balili, po ç'a ku e kishim ne mos e nuk ka pasur. Po, pra, kishit ju i shkonin në shtëpi. Nëse ka qenë në këtë diskutim, ai nuk e çe krim pushtetin. Ai nuk e çe krim ne mos e nëse ju bëni një krim nesër, kurse kur jemi ne, shkojmë me marrim nga shtëpia dhe çojmë qeni. Nëse ju kryeni një krim nesër, nuk mund thoni që pse ke qenë studio me pesë, nuk mund. Po përdoret politikisht Balili. Duke marrë parasysh që është akuzuar për lidhje politike. Pa diskutim që ka mbrojtje politike, sepse po përdoret politikisht. Po jam fare çfarë lidhje ka kjo mbrojtje politike? Ai është i partisë partnerë këtyre dhe sekretari i partisë këtyre ka shkuar në shtëpi dhe fajin e paska kundërshtar. Vetëm që mos e bëjmë kakofoni që na dëgjojnë qytetarët. Po patjetër, po patjetër. 1. Zbatimi i ligjit. I PD-s, i LSI-s, i Ballit, i komunistëve, i drejtë detbirit. Ne prej kohësh kemi denoncuar cilin do që është administrat publike me rekorde kriminale, cilin do që mbret me krim. Të arrestohet, të shkojë para përgjegjësisë penale. Nuk është rasti vetëm këtu, janë Abilajt, është Ervin Roshi, është Prenga, është Ndoka, njësoj i kanë mbrojtur në fillim ta, dhe pasaj kur kanë dalë përgjimet e partnerëve ndërkombëtar, me zor tani nuk din ku t'i fusin.
Pra, këtu është diskutimi sot, zbatuash mirë ligjet, nëse ky ka qenë ballist, legalist, komunist, lëstis, çfarë rëndësie ka fare? Në momentin që ky shke ligjin, të shkojë para përgjegjësisë penale. Ky njerëz ka 3 vite në kërkim, policia e shtetit e ka mbrojtur. E dëgjohet se thabe, ose merrem me fjalën e këtij, tha, policia e shtetit, të lutem, nuk u arrestua. I shkojnë në shtëpi, ose ne e morëm nga shtëpia dhe e çuam në arrestuar. Dhe nuk e futi dot as vet arrest nuk ka. I shkoi vet për arsyet e veta, sepse proceduralisht, po ja dëgjojnë dhe jemi këtu dhe do e rikthejmë prapë. Sepse proceduralisht, ai legjislacioni, dhe unë po jo them si jurist tani, legjislacioni shqiptar është më i favorshëm se legjislacioni grek për dënimin e këtyre veprave penale, dhe ati i intereson që të marrë një dënim këtu, sepse tani sepse ka lidhje. Që, pra ai ka përdorur policinë shtetit, nëse policia ja do të them me qenë se nuk e dinë. E kanë çuar sot para institucionit akuzuarve kur ju i shkonit për vizita dhe hanit e pinin në shtëpi të tij. Kur më kur para 10 vitesh. Po çfarë 10 vitesh? Po çfarë thotë se kshu mund gjejmë foto të aktivitetit e ka bërë për një ditë ai? Po pa diskutim, ne po themi. Po pas ka qenë Escobar i Ballkanit ai po çfarë? Po ti do ulesh sot me Armando Prengën se ke pas koleg. Do ulesh sot tavolinë pra. Do ulesh me Arben Dokën. Un do ulem Unë do ulem edhe me ato që i padot ju. Cilët, thuaj një memra, cilët, sa ajde diskutojmë, se për te jemi. Pra, nuk është diskutimi që ka bërë pra, në momentin që ne... Me që përmendet shumë memra. Që ne kemi një dënim, dim që ka një dënim. Ne kemi që ndrim publik, ne ndajemi nga kjo, ne ndajemi, kur vjen puna që letjen do cilës do parti, kur vjen puna në raport me zbatimin e ligjit në ndajemi, Partia Socialiste i mban, i bën dhe deputet, i bën dhe kryetar bashkie, prandaj nuk ka njerëz aty që kanë vlera, por shkon njerëz për të kërkuar vota, shkon kudo, apo si ka shkuar për të qenë i bën drejtora, i bën drejtora transporti. Donald Blu. Kush më? Drejtori Edi Ramës në qeverisjen e Edi Ramës. Edi Rama është kryeministri. Dini kush është zyrtari më i lartë ekzekutiv në këtë vend apo jo? Se tani do themi shqiptarëve, zyrtari më i lartë ekzekutiv në këtë vend është Edi Rama. Drejtori i LSI-s dhe kjo Edi Ramës. Ku që nga drejtori i LSI-s, drejtori i administratës publike, ku e diuni? Po distancioni, distancioni. Po të njëjtën gjë, nëse distancioni nga kjo gjë. Tani distancioni. Ju po nxorët të nga me nesër mund thoni e zhëllësis. Po nxorët një ajdu tjetër shka me nesër thoni e zhëllësis. Po ku di unë kush është, a jeshtë dyrtari administratës publike tani, që është këtë diskutim? Edhe njerë. Përgjësin e mbanë kërë ministri, ka që mbaroj. Ka që distanconi si opozite ja, pra, bashkuar, jo vetëm që jeni si Shqiponja, jeni por bashk. Por distancohem edhe nga një kultur tjetër shumë e keqe për shqiptarët, që postet politike u ndakan në mënyrë partiake. U kap nga zëri Amerikës 5 deputet tjerë në një përgjim me dosjen 339. Nëse i ka postet politike në mënyrë teknike, kujt po ja tregon? Drejtori nuk është post politik. Mirë, s'ka gjë. Ai di 180 vjet, ja po flas për qytetarët tonë, se nuk e di. Post politik nuk është drejtori, është administrat. Po gabim kemi bërë, më prandaj kemi humbur, prandaj digni ju tani, edhe të vinë një fort tjetër politike që nuk e ka këtë kulturë. Ai gabimi juaj ka kushtuar shqiptarëve 37 milionë euro. 37 milionë euro. Jo politika, më pse? Cilët janë partizë demokratike? Hajde ja, hajde bëjmë. Ne kemi futur në mënyrë politike. Jo, jo, ja u them, por po na tregoni tani 10 veta. Pse përfundon politika e trafikantëve? Ka vetëm një Partia Socialiste, ja dhe u themon. Ne qëjmë burg, ta shkojnë shpi, ne i marim nga shpi e qëjmë burg. Partia Socialiste ka treguar që e në të vetët i për jashtë. Po, pa tjetër, kuse këta edhe për isë janarë, kur firmos prokuroria, këto nuk zbatojnë urdhrat e prokurisë. Dhe Partia Socialiste që është në pushtet, gardhës kur vret aty në bulevard. Okej. Që mos bëjmë të lutem se unë. Po jo pra se ky ndryshim që na gjen qytetar, se unë kuptoj që ke hall, po të na gjen qytetar. O zoti i madh. Tani deri pas tani, tani se vitet e kjo tjetra unë, 21 janari korrupsioni edhe gjithë tjetrit i qeverisjes. Ka 5 vite i qeverisjes kaluar nëse doni. Ka 5 vite Partia Socialiste, 5 vite gjysmë në pushtet. Erdhi me premtime të mëdha do bëj drejtësi për këtë, do bëj drejtësi për këtë. S'ka bërë asnjë mashtrusa. Po i bëjnë drejtësi, sepse i kanë bërë vetëm i kanë bërë ose prandaj po bënë kështu se po bën drejtësi. Po mirë, mirë, nuk ka nuk çështja po them një fjalë ty të vjen gjë, se ashtu. Jo, po ngrihet spaku në BGH. Tani edhe një tjetër se e kuptoj, e kuptoj. Po mlidhet lart. E kuptoj. Tani, nëse ka pasur shqetësime për korrupsion, shkelje ligje etj. Partia Socialiste sot mban përgjegjësi dhe para socialistëve vetë që i ka gënjur. Pra nuk ka pasur gjë, ka përdorur vetëm politikë. Kimi se Partia Demokratike që kishte kapur tani se nuk ka sens. Dhe bënte politikë me drejtësinë, drejtësia bënte reforma dhe bënte reforma. A mundet se unë mund të kem ndaj ndek në ndek, ta bëjmë rreth tani. Po po, ose ndaj kohën, se tash. Po ndaj nuk po të ndryj fare në asnjë moment, po ndryn tek. S'po m'jep kohë. Po s'jam unë drejtuesi emisionit, mbaro vetë flasoni. Jo, unë duhet të moderoj, jo të arbitroj. Okej, tani.
Edhe njërë tjetër, nëse ka një përgjegjësi Partia Socialiste para qytetarëve shqiptar, para socialistëve dhe prish-ministrat Partisë Demokratike, nëse doni, që i ka akuzuar për korrupsion, sot i ka marrë, i ka emëruar si përfaqësim të vet. Dhe është një turp që tallemi me qytetarë shqiptar, është një turp tjetër. Po më lehta përfundoj tani çfarë sensi ka. Çfarë fjalë më thua qytetarëve atë? Çfarë sensi ka kjo? Rizvan Boda, ja korruptuar Boda. Po ke thënë ti, mo ka thënë Rama. Unë po them për çën një njeri i respektuar, ti ke thënë është korruptuar. Ti je mashtrues, po them ju ti, Partia Socialiste. Liste. Ju që e keni lënë jashtë partisë e konsiderohet. Ja, po ta them tani se nuk kam ndonjë kompleksun. Edi Rama dhe Alfred Peza dhe socialistët kanë thënë që ky ish ministri ka qenë i korruptuar dhe kanë marrë vota duke thënë kryetari kooperativës. Dhe Dani e ka bërë, po jo, nuk po them un jam dakord apo dakord. Un po them që Edi Rama është mashtrues. Di e ka thënë është kryetar kooperative, sot e ka marrë e ka vendosur pozicion të rëndësishëm. Edi Rama deri di e thoshte që administrata publike dhe sot ju del qytetarëve i thot administrat me konkurs aplikoni te portali etj. Edi Rama nëpërmjet pesë sot thot çeshën e parcelizuar. Për dhënuesit Edi Rama po tani se do të flasim për pesë. Tani për sa i përket zotit Bode ka pas numrin 2. Iku Bode erdhi ja Salienje e ka zëvendësuar se është numri 2 tani i partisë. Çfarë do të thotë kjo? Jo, do të thotë asgjë. Po se ka Striot Islami është me ju apo me ne tani? Se po bëni këtë diskutim që po mos ndërrim pra, ata që bëni pra, edhe ti bëj pasens dhe prandaj ndërhyje. Tani Oda e lem që kur ti e bën pasens ndërhyj un ose çfarëdo që të bëjmë nuk do të ndërhyjmë mirë tjetër, një nga dy. Po ndry, po pres. Okej. Dhe zoti Bode ka qenë 8 vjet ministri i financave, që është një nga ministrat më të rëndësishëm të një qeverie. Ka qenë numri 2 i Partisë Demokratike, ka qenë sekretari i përgjithshëm dhe sigurisht në luftë politike janë thënë nga AKG-ja në këtë lloj kulture dhe në këtë lloj baltovine, ku kjo klasë politike dhe kjo kulturë politike në Shqipëri nuk ka lënë njerëj pa bërë me balt. Dhe në këtë kuadër mund t'i thënë dhe gjëra të kësaj natyre, nuk po i marr tani që t'i them e janë thënë se janë thënë. Por në momentin që zotria brenda profesionit të tij kërkon që të vazhdoj me që u përjashtua si që e din të gjithë në mënyrë të turshme nga partia e vetë, por është punë e kësaj partia së mitër e son fare, dhe po shkon, ku po shkon? Në profesion e vetë, nga Ministrë Finansave, bëtë antarë bordit të një banke. Ku ta gje luksi shfrenuar për këtë vënd, që një ish Ministrë Finansave 8 vjetë, ta bëgë edhe një nga antarët e bordit. Dhe tani, në këtë moment, partia që e patë për 25 vjetë numrin 2, tani thot është i korruptuar, është ish kryetar kooperative, nuk e di se çfarë do i nxjerrin tjetër. Dhe kjo pra, për këtë po flasim, për këtë lloj kulture, ëh, Malinda Bregu armike, pse se iku po punon me Bashkimin Evropian. Tani keni dhe ju armiqtuaj në parti. Kështu me kjo natyrë. Po, më thoni një rast që kemi bërë ne nga këtë lloj armiq, domethënë, kur ata kanë vazhduar karrierën e tyre normale, brenda know-how dhe brenda gjithë background-it tyre. Për sa i përket, pastaj pjesës së administratës, që thotë zotëria, dua t'i kujtoj vetëm një fakt. Fatura financiare që i ka quar Partia Demokratike taksa paguzë dhe shqiptarë në kurriz për shkak të emrimeve politike në administratë për 8 vjetë, mbi 10.000 persona të dalë me raporte ndërkombëtare dhe të kontrollit të shtetit, është $37,734. Dhe këto i kanë paguar një për një taksapagusit shqiptar për shkak se këta zotrit mbi 20% të administratës shtetërore i futën militantët e vetë. Tani po na bëjnë moralin e madh, se a është futur apo s'është futur njëri ke administrata e burgjeve, se tha po telefoni kështu apo s'ta telefoni kështu. Ajo është një proces hetimor, është një çështje në hetim, ta lënë drejtësinë të flasi, që nga e drejta romake, me që zotëria ka kulturë juridike, ka një parim universal që është zbatuar dhe do zbatohet gjithë jetën përveç Shqipëri. Prezumimi i pafajsis për aq kohë sa nuk është dhënë një vendim gjyqësor i formës prerë, që do thotë që nuk është dhënë në shkallën e dytë, atë shkallën e parë, le të jepet. Kështu që ta lëmë procesin, është akoma në hetim, të përfundojnë nëse del ashtu si shtojnë ta, vim prapë këtu, i diskutojmë, nëse kemi bërë në gabim, marim gabimin për sipër, kërkojmë falje, apo kërkojmë të shkojmë para qytetarëve shqiptarë na vlerësojnë, e kështu me radhë. Por jo kështu. Duhet të shkojnë në një shkëputje publicitare. 2 minuta shkëputje. Jemi kthyer në studio me debatin, unë do doja të ndryshonim temë. Në fakt nuk e di nëse ngeli diçka për diskutim, me që foli unë refuzoj kulturën që në fushat ta flasim ndryshe
pa diskutim, ndërkohë që kur vjen puna vjen pse të flasim ndryshe. Unë jam duke thënë për përgjegjësinë e Dinamos, nuk jam duke thënë fare se ky diskutimi që personaliteti i madh, pa diskutim ministri i suksesshëm ka qenë i socialistëve. Po unë që unë nuk do ta votoj kur Arben Malaj, po këta nuk e votuan, votuan një përfaqësues vetëm për po flisim për Boden pra po. Malaj i majtë është dhe ishin dy në kandidim që ta që na dëgjojnë qytetarët, ishin dy në kandidim. Arben Malaj i Partisë Socialiste dhe zotria i Partisë Demokratike, që Edi Rama ka quajtur kështu. Tani, për kaq jam duke thënë për këtë kulturë politike, së dyti Partia Demokratike, meqense tha që 34 milion euro apo 28 milion euro. 37.30 nëse do. Ka pasur dëm financiar, pa diskutim që e ka marrë edhe përgjegjësinë për atë, sepse sot është në opozitë. Sot 110 milion euro janë nga taksat e shqiptarëve, detyrime që paguhen për ose për pagesa të dyfishta ose pagesa për vendime gjykatash që i kanë mbushur me militant. Dhe këtë kulturë duam të ndajmë dhe prandaj them që është hipokrizi Rama që del dhe u thot studentëve që hajdeni se do marrë më të mirë dhe tjerë tjerë. Dhe çfarë jemi duke thënë? Nëse gjenin grupin parlamentar të Partisë Demokratike një përfaqësues të lidhur me krimin, të lidhur të dënuar me vendim të formës prerë apo me lidhje siç ka ndalë me Partinë Socialiste apo një kryetar bashkie, siç ka ndodhur me Partinë Socialiste, këtu vjen me dhe bëjmë diskutim. Nuk ka qenë ligji dekriminalizimit kur ju kanë qenë në pushtet. Po, ligjin e dekriminalizimit, të lutem. Tani s'le ligji se apo duash ti deputeti nuk është çështje pushtetit, deputet kemi prapë ne. Ashtu siç ka dhe Partia Socialiste. Partia Demokratike nuk i ka përfshirë asnjëherë në zgjedhje as deputet, as kryetar bashkie dhe as në funksionet e larta asnjë person që ka lidhje drejt për drejta me krimin. Kjo është politika e Edi Ramës. Për të ardhur në pushtet me krimin dhe për të ndarë pushtetin me krimin. Për këtë arsye u bë kanabizimi, për këtë arsye është Sajmir dhe Iri sot para përgjegjësisë penale dhe gjithësër zyrtar është Partia Socialiste. Tani parimi Romak për drejtsin, apo parimi i famshëm i prezumimit të pafajësisë, pa diskutim që është në gjykatë. Për çështje të dënimit. Askush nuk i prezumon të fajshëm derisa të dënohet. Aq më keq është hetim akoma. Do ta përfundoj, por ka një tjetër politik. Në politik prezumohesh i fajshëm, sepse ti je para përgjegjësisë publike dhe duhet të deklarosh pa fajsin para qytetarëve. Çfarë? Me prova konkrete që ti je i pafajshëm. Kur ka një akuzë të caktuar, siç ishte rasti këtij zotërisë, në fillim u dol u tha nga Ministri e Brendshme, Tahiri ministra atëherë, që ky nuk ka asnjë rekord në dorën vendimin. Pastaj kur u iku ky në kërkim, dolën këta dhe gjasë me kërkonin. Pra, ka folur dy ministra për këtë asaj. Një ishte vendimi i kohës kur ishte u pushtet. Nëse e mbante, jo nuk ishte. Ne kemi ka bër 6 muaj. Ka bër 6 muaj burr. Jo, ka themun, është arrestuar për 6 muaj burr, të lutem. Dhe ka marrë dëshminë penalitetit pasëm dhe partia Aleate i tij dhe vënë drejtor. Ka gjetë. Jo, nuk është kështu. Do të themun tani, Partia Demokratike e Shqipërisë. Çekoi faktet në qeverisjen e saj në vitin 2006 e ka arrestuar zotrin fjalë, Klement Balile. Ka bërë dhe burg dhe ka dalë. I pafajshëm. Mbi bazën e kësaj. Tani ky person si punësohet si drejtori i transporteve me dëshminë penale? Se si punësohet Edi Rama? Edi nëse i Alati. Ja se si punësohet. Alati i zotit Salia 1. Jo, se nuk është vetëm ky. Pyeti çik atë Alatin. Nuk është vetëm ky. Pyeti pak Alatin, se si e punësohet dhe pse e punësohet se dinë. Cili do nga partitë politike? Në administrat, e kemi parë 330 ka hequr ligjit dekriminalizimit, ligj që kemi me forcë kemi imponuar ne. Pra nuk është ky vetëm rast, ne po themi kjo është politik punësimi. Që 330 njerëz të larguar nga rezultatet e dekriminalizimit si kanë të saktë rezultatet. Po, ky është kanë deputet larguar, një koalicioni me PD-n. Cili thuaj me emër? Dashamir Tahiri, PD-u, kur ishte koalicion me PD-n. Po ka qenë koalicion me ju tani PD-u, ja, çfarë do themi ne? PD-u ja ishte me ju para katër vitesh. Një që ka qenë koalicion me ne, Shkëlqim Selami i LSI, Gledion Revica i LSI, i LSI, është rast, ashtu. Pastaj jam ndërhequr Armando Prenga, i kaloi mandati. Po pse nuk e thotë? Kastriot Pirolit. Po e thash me Armando Prenga. Po thoj me emër. Armando Prenga më burr. Po, vazhdojmë prapë. Tjetër. Ka emër tjetër përveç këtij? Po ti ke Kastriot Piroli që thotë dyti. Pra, ti ke emër tjetër Armando Prenga. Partia Socialiste. Jo, jo, sa ai nuk bën fare se nuk hyri fare. Dhe ky tjetër që thotë emrin, Kastriot Piroli, Partia Socialiste dhe ky me dënimin. Një kryebashkiak i shkarkuar, ke 45 drejtues të larguar, 110 zyrtarë të shkarkuar, 35 qytetar bashkiak të shkarkuar nga cilët 18 janë PD-s, qytetar bashkiak dorëhequr 21 nga cilët 13 janë PD-s, zyqtarë të dorëhequr në punës publike larguar. Po mirë pra tash. Ju i çfarë gjë? Do doja të ndronim pak temë dhe të vinim pak tek zëvendës ministri jashtëm te Gent Cakaj. Nuk e di, doja të pyesja zotin Saljani, me që vjen nga një background juridik, ju duken me vend argumentat e zotit Meta?
Po pa diskutim, shiko, së pari njerë, se ka një diskutim... A di se ke bërë... Ka një diskutim tërësor. Si thonte gazetarit të vëshës Berishës, ku ishte president. Që mund në thoni për vizitën tu e shumë sukseshme, ja shte. Jo, nuk është raste, jo. Shiko, ka një diskutim të cilin unë mund të them në kuptimin tim si jurist, si e kuptoj. Kompetencën e presidentit dhe besoj që këtu nuk andari asë një jurist. Kompetencën e presidentit nuk është kjo që thotë mazhoranca sot, apo Partia Socialiste, që është një kompetencë vetëm formale. Përse nuk e ka ushtruar dhe zotin Shani më përpara të njëjtën kompetencë? E tha pra se s'mlejën kushtetutën. Është kompetencë përmbajtësore. Pra, pse nuk e ka bërë zotin Shani, e të u themë ndani. Kushtetuta i jep 7 ditë kohë presidentit për të kryer gjitha verifikimet e nevojshme për çdo person. Fatmir Xhafa në rastin kur është diskutuar, ka qenë deputet dhe një nga pikat, një nen i kushtetutës, thotë që nëse plotëson kushtet për qenë deputet. Nëse je deputet, nuk e ka refuzuar. Nuk e refuzuar në një minister deputet. Këtu për bëtë diskutimi për ministrat jo deputet, të cilët i ullë një filtri në për institucionet. Po ministri deputet që nuk shkarkohet... Tani t'ja u them pak. Me që edo me deputet? Ja da përfundojë. Nëse propozohet një minister i cili nuk është deputet dhe pritet gjithë verifikimi nga institucionet, unë për vetër për ta kuptuar qytetarët, jo të gjithë deputetët kanë certifikat sigurie. Unë jam deputet i komisionit sigurisë dhe më është dashur, ashtu si dhe kolegëve të Partisë Socialiste, 5 muaj verifikim. Po jo dhe të gjithë ministrat kanë? 5 muaj verifikim, jo, por ministri i jashtëm, ministri i brëndshëm. Mund të marrë dhe pasit e mërojë? Jo, ti nuk mundet ligjërisht të aksesosh në asë dokument që quhet deklasifikuar nëse nuk e marrë certifikatën e sigurisë. Pra, ne në endash 5 muaj, ky zotria 7 muaj në detyrë nuk e ka marrë, pra është një shkelje ligjore që nëse do të ishim një shtet normal, zotria në fjalë, pra është pa mundur ta marrësh brenda 24 orëve. Jo, pa diskutim që është pa mundur, po them për tjetër gjë tani, pastaj kemi kërkuar brenda disa minuta. Prandaj kemi kërkuar, e them edhe atë se zoti Meta, personalisht kemi kërkuar komisione të mëdha. Pse? Mos bëm bivendose se pastaj mund të thuash, nuk ka gjë mbaje. Po do ta thuash, do të thuash dy anë. Të na kuptojnë qytetarët që mos bëjmë zë. Jo, po do të thuash të dy anë. Tani, ja ta them tani dhe atë. Se thua vetëm atë. Që ta kuptosh të mbase se shikoj, jo çdo gjë që do drama është e vërtet, mos e lëson. Tani, certifikata dhe sigurisht që thonë rama për Ilir Medën apo për persona e kanë marrë dhe ministra. Ato janë certifikata që meren provizorisht në momentin kur një drejtues i lartë i një institucioni i duhet të shkojë në vizitë apo të aksesojë një dokument të caktuar. Certifikata e plotë dhe sigurisht nuk e merë dot askush. Ajo ka afat një mujor dhe meret edhe brënda 2 ditës dhe brënda ditës. Certifikatën që ka marrë zotria. Po kur ministri i brëndshëm e kishtë certifikatën edhe nga NATO dhe prapë nuk e... Certifikatat e sigurisë, se dhe këto i kërë në këshu, certifikatat e sigurisë jepen vetëm nga institucionet qiptare. Dhe ajo që është që quhet NATO top kozmik, edhe ajo jepet nga DSIKE që është në Universitetin e Kryeministrit. Tani, nëse do të ishë një do të qoj nga kryeministri që ka propozuar për ndjekje penale. Dhe këtu mbyllë diskutimi. Nuk është diskutime e të bëjmë zhurmë politike tani, se kush e ka. Dhe nëse nuk e ka, kompetencën e dikush e zgjidh, apo jo? Gjykata kushtetuese Qedi Rama ka shkatruar. Po e merrim shumë pa mazhoranse, zoti Sarri. Tani, fjalën kemi. Do më akuzojnë që jam e anshme. Fjalën kemi. Sa po më akuzojnë? Po se, tash, ç'a të them unë shkëtit? Jam e vërtetë, nuk e kompleksoj. Tani, ka rëzohet e gjitha kjo, sepse vetë Zoti Meta nuk është prejur në asë një rast se e ka rëzuar për certifikatë sigurie. Zoti Meta emocionalisht tha që mua nuk ma mush mundjen. Dhe me thënë, edhe kjo është një interpretim që futët në fushën... Unë merë me shkresa, shkresa e Zotit Meta. Pra ligjërisht është në regullë. Unë do themë ligjërisht, pra diskutim, aje është për ndjekje penale, ne kemi kërku komisionat i morë. Tani, aje që diskutimi... Se kërë gjukimit morë, është djali mirë, është djali keqë. Diskutimi kërësorë që bënë. E para njëherë ishte precedent, që për e parë në historinë e pluralizmë shqiptarë, një president dhe Republikës nuk dekreton një minister të propozuar nga kryeministri i votuar nga shqiptare për të bërë të gjë. Po presidenti i për qarë votuar? Po mos më ndërprit lutem. Po edhe një herë lutem. Dhe po ky president, mbas 7 ditësh të tjera, mbas ju mendua më mirë, e dekretoi. Edhe personi që nuk e dekretoi fillimisht, kishte certifikatë sigurie, pra nuk është arsye
Rrethandrin, asnjë rast të hapësirave kushtetuese, as në gërmë, as në frymë, nuk ka asnjë të drejtë. Pra, presidenti i Republikës, nga vera e këtej, ka kthyer 12-13 dekrete, thjesht po bën politik brenda zyrës së presidentit të Republikës, po mundohet të dubloj liderin e opozitës dhe ka shkelur me të dyja këmbët kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Dhe këtë e ka bërë pikërisht në mungesë të gjykatës kushtetuese, megjithatë gjykata do ngrihet dhe herët ose vonë vendimi do jepet. Dhe tani çështja është në mungesë të gjykatës kushtetuese, zoti Meta mund të vazhdojë me refuzimet. Edhe mund të refuzojë edhe dekretin për zotin Rama si ministër të jashtëm. Çfarë ndodh në këtë rast? Tani edhe një herë, presupozohet që presidenti i Republikës në këtë rast është një politikan karriere, është një njerëz që ka ngjitur gjithë shkallët e karrierës politike, nga deputet, ministër, zëvendës kryeministër, kryeministër, kryetar parlamenti kështu me radhë, dhe tani është president i Republikës. Dhe presupozohet që në gjithë këtë karrierë dhe në gjithë ato shkallë të ngjitura, gërma dhe fryma e kushtetutës prevalon gjithmonë, është apo s'është gjykata kushtetuese, për një arsye që ka të bëjë me një çështje madhore, siç është procesi i implementimit të reformës në drejtësi për ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë. Dhe pikërisht ta shfrytëzosh këtë boshllëk jo në të mirë të mbajtjes së kushtetutës në mënyrë sa më të paanshme në gjykimin e tij si president mbi bazën e këtij backgroundi, por ta shfrytëzosh këtë sipas asaj që ujku do mjegull, kjo pikërisht të çon tek mendimi që po luan politikisht dhe të gjitha vendimet e tij deri tanishme në këtë linjë dhe për këto raste nuk janë kushtetuese, po janë politike. Po çfarë ndodh nëse nuk e dekreton zotin Rama? Çfarë ndodh? Rama prapë bie shtin ndërshan dhe vazhdon të ndjek çfarë. Kjo është diskutim se këto që thot zoti Peza dhe Rama. Ju thoni që nuk duhet të dekretojnë. Gjitha këto janë gjitha gjykime morale. Për ta duhet të dekretuar asnjë. Pra, kjo është diskutimi. Po ne nuk jemi fare, kjo nuk ka çështje fare. Un këtu merrem me shkeljen e ligjit që ka bërë zotria. Dekreton, s'dekreton, këtu është një çështje e standardit. Presidenti i Italisë e ka kthyer edhe pa shkëlqyer fare ministrin e ekonomisë. Po jemi këtu në Shqipëri. Ka të njëjtat kompetenca si Shqipëri. Se kanë dhënë nga dikush tjetër. Të lutem ta përfundoj dhe pastaj unë nuk do të bëj fare tani. Ai për euro, kishte kritikuar euro. Lerta përfundoi, po dakord. Kjo kishte kritikuar. Dakord. Presidenti i Italisë ka të njëjtat kompetenca, e ka kthyer pa asnjë arsye. Ktu ka arsye ligjore. Jo, pa arsye. Ai tha vetëm se ka, ja do të them unë, ai tha ka kritikuar euro dhe unë nuk e dekretoj. Pra, ka kritikuar euro. Ky është gjykim moral. Tani, presidenti më i mirë në histori sipas Edi Ramës, Ilir Meta. Tani më i miri apo më i keq do shikojmë se. Do të më lërë të përfundoj se. Do shikoj historia për Ilir Meta më i miri apo më i keq. Edi Rama e ka thënë në një kontekst saktuar atë shprehje për një. A mund ta përfundoj ose tani po thash një fjalë unë dhe i vjen gjykimin e bën historia bën debat do të shoh. Tani Ilir Meta sipas Edi Ramës është presidenti më i mirë në histori, i thënë nga Rama, un po citoj Ramën. Tani ky o është presidenti më i mirë në histori, o nuk është. Se këto i themi fjalë kur duam konteksti sa atëherë ju sapo thatë që zoti Bondi është i korruptuar. Jo, çfarë bie që u dash kapuza ta bëj lajm. Jo, fare, un thash këtë. Edi Rama ka thënë që, pra, deri këtu po nxjerrim mashtrimet e Ramës, nuk e thash un. Edi Rama, o ky është i korruptuar siç ka thënë Rama, o nuk është. Ose ky është presidenti më i mirë në histori, ose ky nuk është. Tani historia vim te diskutimi tjetër. Kushtetuta e Republikës, a është kushtetuese? Po, është kushtetuese. Nëse nuk do ishte kushtetuese, sot do ishte ministri i jashtëm Gjen Caka. Po. Pra, është kushtetuese derisa gjykata kushtetuese. Pikërisht pra, unë do mjerë dhe në mungesë fiks derisa gjykata kushtetuese të shprehet. Pra, në pranim të mjergullës, nëse gjykata kushtetuese shprehet që kjo është jo kushtetuese, atëherë mund të themi është jo kushtetuese. Nuk i lejohet kurse si
kryeministrit, deputetëve, ministrave, që do thonë që kjo është jo kushtetuese. Pa e shpallur gjykata kushtetuese, se kush janë këta? Për aq kohë? Kush janë këta që thonë që është jo kushtetuese? Se disin dhe mund, për aq kohë se ta lutem të them gjithkohon. Je ai dut, je ai dut, je ai dut. Nuk ta them dot un po se tha gjykata. Po pra, se pastaj shkon shkon në gjyq. Ja pse e themi ne, ja pse e themi ne. Kur ju thon këtyre të Partisë Socialiste, ju ata janë un argument. Ta shkojnë gjykat. Po jeni argumentin pse? Ne themi Edi Rama është ai dut, jo thoni ju, kjo gjykim moral pastaj. Pastaj ata thonë që Ilir Meta është i shkurtër. Gjykim moral. Sigurisht që tjetra, se kanë tjetrën që ai do argumentin pse? Ky tjetri është djalë i mirë. Po çfarë lidhje ka? Shtetet e Bashkuara të Amerikës, polici ndërkombëtar. Këto janë shpresa për një argumenti, argumenti është kushtetues. Sepse po kush janë ju që keni argumentin kushtetues? Pse është kushtetues? Pse? Si sekondist, si profesionist? Më lër, më lër. A keni në vendim me institucioni? Po po nga e keq që ta kuptoj. Po më lër, po të shih. Edhe më thuaj nga e kemi. S'mund të ta them për herë dytë kur ti s'm leta shpreh për herë të parë. Lutem. Dhe është kushtetues për arsye se në është e njëjta kushtetues që ka që nga viti 1998 dhe nga atëherë deri në sot, janë 237 dekrete të tjera që kanë kaluar deri tani dhe në të gjitha rastet, leximi i presidentëve nga ajo periudhë deri në sot ka qenë i tillë që nuk ka nxjerr asnjëri, përfshi edhe presidentët thellësisht që kanë qenë pjesë e Partisë Demokratike, por pastaj kanë bërë detyrën e tyre, ishte një kryetari i PD-s ka qenë presidenti i Republikës, ishte kryetari i PD-s Tiranës ka qenë prapë presidenti i Republikës më mbrapa, dhe në asnjë rast biles me zëdhëve figure ke nxjerrë zoti Nishani, kur thot me qef nuk e dërgëtoja, por s'kam ç'i bën se s'blej kushtetuta. Dhe, lutem, dhe kur një president militant i Partisë Demokratike nuk ka shkuar deri atje. Sa ta shkeli kushtetutën, sepse e kuptonte se deri ku ishte kufiri, dhe kjo bëhet vetëm tani në mungesë të gjykatës kushtetuese dhe nga një president tjetër, pikërisht kjo është një nga arsyet për t'i treguar opinionit publik, qytetarëve dhe për të bërë analizën se o të gjithë ata të tjerët janë në shkeljet kushtetutës, ose Ilir Meta është në shkeljet kushtetutës. Tani, hajde ta gjykojmë, kanë qenë ato 237 raste të tjera në shkeljet kushtetutës, dhe kemi pasur 237 ministra në shkeljet kushtetutës, apo tani pse, kemi vetëm dy raste të Ilir Metës në shkeljet për Ilir Metën dhe jo për Bujar Nishanin, ose e kundërta. Tani çështja është, po të them një gjë, unë vendoset prapë peza. Ja pse pse. Ja, pra. Ka 270. Nuk do kemi më kohë për mbivendosje sepse jemi në fund të kohës. 273 herë. Asnjë kryeministër nuk ka guxuar ta shkel kushtetutën. Erdhi Edi Rama, që e di se është OJF shteti, dhe shkel kushtetutën, dhe presidenti që kap në shkeljet kushtetutës, një njeri i cili e shkel me të dy kamën ligjet e kushtetutës. Jo ka zënalli, mo ka zënalli gjithë shqiptarët. Një kryeministër i cili nuk pyet për ligj, nuk pyet për parlament, nuk pyet për kushtetutë, jep pra dy argumente, të shkeljet ligjet duhet dy mburg, jep pra po të them 273 herë, nuk ka pasur rast, nuk ka pasur rast që shkon njëri ka kushtetutën në Ilir Meta. Bujar Nishani nuk e ka pas, ka qenë deputet, pra nuk ka shkel një rast. Shkel kushtetutën nëse dekreton Ramën ministër Meta. Po, unë nuk mund të bëj dot një gjykim për raste të cilat pra, nuk kam ndodhur. Unë do të them, në pasta kemi të famshëm 103. Ja, po ja u them, nëse do të jetë në mendimin tim, në mendimin tim, si deputet dhe jurist, nuk mundet që në Shqipëri të ketë dy funksione. Enver Hoxha ka qenë i fundit që ka pasur postë. Atëra i shkel kushtetutën nëse ju e thoni. Pa diskutim që presidenti i Republikës nëse e dekreton, shkel kushtetutën. Edi Rama, si e lexoi unë kushtetutën, nuk mund të jetë dhe kryeministër dhe ministri jashtëm. Pra, se ndryshe e bëjmë çuna. Edi Rama kryeministër, e bëjmë edhe formalisht de jure, se de facto është dhe ministri i brendshëm dhe ministri i jashtëm, dhe drejtori komunales dhe kryetar të bashkisë dhe pastrues të ilaçeve. Ai është ai është ai skemë u dekretuan të tjerët, unë falenderoj që ishit në atë drejtim. Ai bëjmë dhe drejtori komunal, ai është në drejt të fillojë të drejtën dhe në detyrimin e vet, siç ja përcakton detyrat dhe drejtat. Kushtetuta dhe përgjithësi, kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Po, ai lideri suprem, po fali fjala ti është ligji. Ktu është diskutimi për Partinë Socialiste fjala ti është ligji. Nuk guxon një njeri që thotë pse ikin njerëz me profil politik që kanë marrë votat dhe hyn njerëz nga hiçi. Nuk e thot njëri Partinë Socialiste se s'kan. Nuk ka takat më. Nisin një tjetër. Po ti pyet s'është pesë sot rreziku ju di emrat ministrave. Nuk ju di emrat, po ti pyet s'është për ministrat e rinj. Nuk për ministrat e rinj rrezik nuk i di emrat. Peza. Se socialistë dhe jo, si njojë vare, ma asë profesionalistë, asë për kontributë, asë për gjithë. Falemderit dhe ju që në ndoqët, falemderit që ishën atë debat, falemderit. Kush nuk njëflin më petë.